S'ke ça i thua, vlla, si nga melodia, si nga teksti, si nga interpretimi, si nga klipi. Alo. A ke çakmak? Po, kam. Merri, se kam dy copë. Ja, një pasë. A je live? Po, jam live. S'kan qef çunat kur i live. Lagja, ja ku është lagja? Jo, ja, ne. Ku me ne, mi dalë në bllok, kemi dalë boll në bllok, ja kemi dalë boll në për lokale, për disko, ja. Qetësinë e gjejmë këtu, këtu i kena gjitha të mira. Berberhanën, Immortal, ma të fortët, kena pastrimin kimik, kena pishinën këtu poshtë, palestrën, lokalet më të bukura, kena gjitha këtu mrena, pse me dalë dhe me tjera. Po mirë se do na kapin, s'do na qinë, bërë. Pa merak. Këta janë gjona rrugët, kapin dhe i kapësh, e, më the tash, kapin, po. Një herë t'jepet mundësia, jo dy herë, kujdo. Mos dalim jashtë temës. Tash i sin. Kështu që veç vazhdoni. Bëuni gati edhe pak minuta. O, Berazer, o, 407-a. Nuk shaj unë, jo, veç kur më shajnë ja u kthej. Kur jam për pozitivitet e diti, më jep ftyrë. Ajde më kushdo nuk, o vlla, që s'është muhabeti, çdo kund mundesh me shku në lagje, çdo kush mundet me t'ardhë, varet çfarë orari shkon apo në çfarë orari vjen. Ka ndonjë gjë, thjesht në orare nuk jena këtu, kështu që të lagja jo ndjen kushdo i respektojmë, kanë provu gjithë ata që kanë ardhë këtu me na takue, kemi nejt me ta me respekt, kemi priti, kemi përcjell. Kanë ardhë nga Vlora, vinë nga Maqedonia, nga Drenica, kanë ardhë para dy ditësh. Vinë, a kupto se këta jena. A kupto, dhe kur na vinë nga larg, normalisht që i themi, hajde rrini pak, pinë diçka, i pysim a kanë hongër, s'kanë hongër. Dhe le të lirë njerin me ikë punë të vetë. Ja, edhe pak. Për 10 minuta del. Kështu që edhe pak minuta, edhe 10 minuta gjithë që jeni këtu. O din, ku i urti? Edhe 10 minuta dhe bëni gati shkoni në YouTube Stresi për ty pa. E keni kongën, e keni linkun, rrini online, ta presim gjithë bashkë premierën. Që do të thotë për 7-8 minuta, shkojmë te linku dhe e presim gjithë premierën. Edhe mendoj që s'ka gjo më të mirë kur i këno prindit, nanës, babës, në familjes përgjithësi. Sidomos me i kënu babës nuk paska qenë e lehtë fare, fare, fare. Nuk kur kena bo kongën shumë dhimbje edhe gjatë kohës kur e incizojshim, kur e nishim, sepse ju se keni dëgju kongën nga fillimi deri në fund. Ka dy rrëptura, refrene, intro, outro, është këngë që nisin ashtu siç i këndohet babës. Oqean i pazbulum. Kam pas të mend me ja nxjerr për ditëlindje, po ai nuk i festo kurrë ditëlindje, as si ditëlindje, kështu që ja nxorra i muj para. Edhe harrova me ju thonë se është data 15 maj, me 15 qershor mbush 40 vjet. Do ta bëj ditëlindjen në një vend shumë të madh, nuk e di a do t'ju ftoj të gjithë. Kështu që të festojmë 40-ën. Edhe mbasi t'i bëj 40 vjeç ju reperat e ri kur të më shani keni kujdes, qoftë se keni mamat plus 40 do t'jau qi. Ju që më shani. Kështu që mos u kapni me mu se pastaj do i them xhaxhit 40 vjeç ta qi mamin plus 40. Paska hy ai shoku im adresë falsë. Të njofta, o... O ma i kërkumi. A, disin, disin e kam lanë për verë. Masi që nxjerri këto gjitha projekte deri me datë 15, ka data një korrik jau tregoj këtyre. Nuk është diss, jo, po është konga ato alla stresinjo, është një 4 minuta e gjysë. Thjesht është një kongë karma, që kush ka më ka fol, e kush më ka bo disse mu një jetë e gjithë, ja u kthej këtë kongë gjithëve. Me që duan muzikë, a kupto, kam vendos me ja u kthy. Titullohet Karma. Kështu që dissi ka me qenë, nuk është diss, nuk shaj. Vetëm vetëm kongë që nuk shaj kjo është, domethënë nga dissat po janë dhe një gjëni. Si i deklasoj këta palaço, këta që unë i prodhova, këta do me më shkel mu. Mos ja qi motrën. I qifsha motrën, kaq, kaq lehtë e kujtoni këtë situatë. Qoftë se çdo gjë është qetësi, dije që ka mu bo eufori. Na dalim atëherë kur dum na dhe kur jena na të sigurt me dal me ju fik, jo kur doni ju. Kështu që gjej momentin e duhur, po bëhuni gati për 6 minuta. Edhe Edhe për 6 minuta Keni me pëlqy këtë kongë. Kush e ndjen këtë kongë, mos harroni le ta hedhin TikTok dhe ta bëjmë sa më viral, sepse viraliteti gja e mirë bëhet vetë. Thjesht ju tregojmë që nuk ka hapësira me bo vetëm kongë, jo droga, jo seksi, jo dissi. Ka edhe kështu kongë tilla që bojnë njëherë në jetë. Kështu që për 5 minuta Leni kongët e dhunës. Dhuna është e dënueshme. O më lalt. Të rujtë zoti dhe ty vlla. Edhe 5 minuta edhe të shkojmë gjithë në Youtube. E kam edhe i diss titullum Pentagon. Mm. I kam dritare, sepse unë gjithmonë e di se kush mundet me ba diss edhe i di për shembull 3-4 veta që mujnë me mjedh kunja në karrierë kongë dhe bëj 3-4 dissa për secilin. Dissat ma beson i bëj për gjysore, ba, se veç në dissa nuk, nuk as nuk shtoj as nuk sen, jon. Kështu që i kom tre gati në dritare. Edhe 4 minuta. Nëse kjo kongë nuk ju pëlqen, mundeni me komentu në YouTube te konga, kur të futeni në YouTube, jepni mendimin tuaj, mbasi ta dëgjoni nga fillimi në fund. Dhe nëse e jepni komentin me zemër, jepini me zemër dhe jo me inat. Edhe ju që ju kuptoj shumë mirë. Keni qef me më pa. Dëgjojeni këtë kongë se s'ka lidhje Arkimedi, as lufta mes nesh, as dissat. Kjo është kongë për gjithë, për gjithë ata që e kanë babën, për gjithë ata që e vlerësojnë babën, fatkeqësisht edhe për ata që nuk e kanë babën. Kjo kongë do t'i mallëngjej shumë edhe realisht ka me ju bo mirë. Dhe i hapa shumë. Hajde. Jemi gati edhe pak. Momenti që të dalu nga TikToku, i pres gjithëve në YouTube. Të komentet poshtë, ta djegim edhe jepeni komentit tuj në YouTube realisht që mendoni për këtë këngë, komentoni gjithë në YouTube. Ja, shqipsha rëpta që s'komento drejt, e vraftë zoti. Edhe ju hatersat, qoftë se vjen natë komentoni mirë, sepse s'najta do të ja thonë, kjo këngë bon herë një jetë për babën. Dhe në marrë peng, peng, se së merë kush peng mu ta mosha, se kam rrethin shumë të fort peng marrjeve. Janë apostafat për atë punë njerëzit që rrinë me mu, po. Do ta kuptoni herë ta vonë. Fundi nuk i dihet, ma mirë leje, leje. Edhe dy minuta. Pentagon do bëhet. Pentagon. Pentagon. Hajde dhe i minutë. S'kem qa knoj mo tashti. Mo as terror as kurkush, tashti të folin veprat në terren. Qa patën kongë të mi thonë, i tham, as nuk hy mo këtu, veç kush më sha ndije që prap drejt për drejt kështu kam me i dalë me e shaj. Se s'lodhem, tani kanë kel veç me veprue. You start something, you can't finish, now we're gonna fuck you up. Hajde dola, futuni krejt në YouTube ta presim kongën. Ja unë kësha zemrën.